komedi para 3 ditësh që kisha nxjerrë dhe unë një telefon i parë shqiptar etj. Por du t'i ikim me pushime se nuk kam vizituar ca vende të botës. Kështu pra janë këto fonde që shumë mirë ky djalë mund të jetë fotograf shumë i apasionuar, shumë i talentuar, por nuk e pengon askush që ta arrijë vetë atë sukses dhe mos të konkurrojë asnjë kompani tjetër që paguhet për të bërë foto apo për të bërë albuma apo për të bërë video. Dhe siç është ky rast, është edhe rasti i kompanisë time, që kam 20 vjet që mundohem të ngrej një biznes, të mbaj punëtorët etj. Dhe konkurrohem nga mos gaboj 10 kompani që kishin marrë fonde mbi 30 milion lek, konkurrohem nga këto kompani që marrin 30 milion lek pa bërë asgjë. Ideja jote është që nuk funksionojnë si startup në garë, domethënë nuk janë startup, nuk kanë ide për startup. Kanë 20 vjet në treg. Dhe nëse në qoftë të konkurrojnë, në qoftë nuk konkurrojnë juve, ato nuk janë startup praktikisht domethënë. Ose ju jeni startup, do të ishit të financuar më herët domethënë. Kanë 20 vjet që un harxhoj paratë që fitoj apo kursimet e mia për të bërë marketing kompanisë time, ndërkohë që ata i marrin pa u lodhur nga shteti 30 milion lek, 50 milion lek. Dhe çudia më e madhe është që disa që kanë fituar aty startupe kanë biznese shumë fitimpruese në Tiranë. Është një rast. Nëse un kam, po, nëse un kam ide, i kam dhe legat, pse më duhet të marr një fond nga shteti? Në fakt është një rast, më jepni pak të dyshin ju lutem, ku është se llojet e konfliktit interesit janë shumë interesante. Në rast të parë ishte ju ndoqët që Fladi Agollin, djalin e kreut të Fondit Shqiptar të Zhvillimit. Ndërkohë në këtë rast është shihni një tjetër, në të cilin janë babë bir, të cilët me dy kompani